Jo, pas, janë shpi të bardha, veç na çka jem me Hashimin, mujna me hi aty, edhe na presin se jo, ja. No, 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 no. Ju më bini, ja. Knaqen të sjellë në për Amerikë, në për shoqata e të full, për vota, ha. E, që të është për lapër, po den, unë e drejtë shpi të bardhë. Pretën mirë, në vend Hashimit. Edhe bisedum për çështjen aktuale. Tha, mas tani bacinur edhe pak këta, kjo shkaj, tha. E shtina, tha, në listë zezë. Ani, thash, ua, tha, po si edhe kësaj, tha, po, s'pe musëm, tha, lej edhe pak. Se type edhe pak se selam, tha, s'më ardhë, mo në listë zezë edhe mo fën. Mirë, thash, bëllë. Qatë Hashim, thash, mu që me në na këshi pështuar se si të vjenaj, thash, ta deklasohen, e di, e di, e di. Trumpi, tha, e di. Ja, dy tre herë kom po, dhe të telat të ardha, të shpia bardhë u sjell, mja tre katër vetë. I thash, hiqne bre, thash se dole në përzënën. As të telas bë më të po. Që më lipti? Ja, pa, ka hi bacinura, pse ai me hi e unë e ja. Bacinura ma Hashimin e bac. Ti si e ma Hashimin, ti e kundër Hashimin. Për që ata s'tona me hi? Kërëk. E këshën ba të madhe, u dalë në fotografi me Merita Halili. Me që ka lidhe, vëlla, Merita Halili në dalin tonë. E ta po mundohen me improvizu do foto kishë që dalë me Trumpin. Po që farë, bre? Jo. Ata ja foto që u dalë me Trumpin një mund. E ke po, për masat. Këto kanë improvizua, ke po krytja kanë qitë ma aty, i mënu aty kështë, kështë që jo konë dalë me to, po çfarë? Ju përshëndes, këta edhe pak e kanë. Shpejt ka zgjedhje kësmet, edhe tash ju dini ka me votu. Pa cinur votën. A dal kandidati pavarur, a qysh, pa cinur. Këqyre të një që e bojnë. Një vallahi, s'kanë gjithë mu ka 24 miliona, për do 24, 18 kur. Në fyt kam jonë, zo. Edhe këtë popullit kam ja kthy. S'është rregull boci. Vidh këta, vidh ata, vidh këta, vidh ata. Veç ndrrohen. Jo, po çka kështu? Si doni bacinur me pas aty, këqyre që keni me, që keni me po, keni mu knaqë. O pasha një Allah, krejt në përburgje pa jam shejl selam, krejt pasunin pa jam morë selam. A s'kanë me guxu vetë me veti kur dalin me thonë, me shashtërin që jenë torë mazalla, po me vetë që shëki jam s'ka me guxu me thonë. Ja se, shqiptari e do zorin, nuk që veç tuten hak e dim na mus mu tut na shqiptarë. Na s'lom gjo pa bo mi kituk. Veç tuta. Ka dalë. Edhe nashta del Hashimi, bohëm bashkë, ti deklasojmë. Kaloni mirë. Respekt.